Momentalisht i kemi 5 sponsor. Hajde, një nga një i numërojmë. Nashta të kujtohen. Ja, valla, jo problem. Ja, Hajde tre bile. Dy i gjetëm. Dy, okej, Bas Market, Dr. Smile, edhe një, edhe ta dho shpërblimin. Pavarësisht që me 5 e kam. Përshëndetje, miq të emisionit 05, jam në sheshin e Ferizajt. Jam sot këtu për të dhuruar shpërblime nga një ndër sponsorët e emisionit 05, Bas Market. Pyetja që kam për sot, sa i din qytetarët sponsorët tonë? Pra, në rast se i numëron të gjithë sponsorët, ose minimumi 3, atëherë fitoni 25 euro nga Bas Market. Ta shohim se kush do janë fitues të 25 eurove. Si je, i mirë? Mirë, ju? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Prej Ferizajt. Nderum. Sot jam në Ferizaj për me dhuru shpërblime. Mirë. Por, për me fitu shpërblimin, pyetja është, a i din të gjithë sponsorët e emisionit 05? Ja, jo, vallaj. Si di. Asnjë nuk e din? Jo. Përveç kësaj që e pas një sot, Bas Marketit edhe një keni pas me dentalës, diçka keni pas diçka të dhëmbës. Dr. Smile? Po, ajo. Momentalisht i kemi 5 sponsor. Hajde, një nga një i numërojmë. Nashta të kujtohen. Ja, valla, jo problem. Ja, Hajde tre bile. Dy i gjetëm. Dy, okej, Bas Market, Dr. Smile, edhe një, edhe ta dho shpërblimin. Pavarësisht që me 5 e kam. Emrin s'po më kujtohet, a më kështu e keni pas sponsor. A bën veç Hajde. kitë komplet me pizza. Jo, nuk është momentalisht sponsor. Okej. Ka qenë më herët, mirë, po jo tash. A po don ku alo me t'jop, apo jo? Po, vallaj, s'po di pas. S'kujtohet. Ja. I nderuam, na vjen keq. Faleminderit Tash, shumë. Faleminderit. Për cëllë emisionin 05, ndoshëm i fitu shpërblime. Po, marrë gjysh. Kalo mirë. Jemi për emisionin 05, prej nga të kemi? Na jem pej një fshatit Dremjak, komuna Ferizajt. Rregull, jam këtu për të dhuruar shpërblime nga një ndër sponsorët e emisionit. Por nëse të pyes, a e din se kush janë komplet sponsorët e emisionit tonë? Gjithë që i kemi momentalisht. Kam dëgjuar për disa sponsorë t'ju, për shembull, kam dëgjuar për Bas Market, Po. në Abadi Center, Në Abadi Center, po. Dr. Smile, Dr. Smile, edhe Heps. Edhe Heps, po. Përgjigja është e saktë, mirë po. Sponsori i emisionit 05 është edhe Excoins.me, këmbimurja e kriptovalutave. Gjithsesi, Po. emisioni 05 dhe Bas Market i dhuron ty 25 euro, urno kuponin. Yes. A na përcjell vazhdimisht? Po, unë kam dhënë edhe disa intervista për juve, edhe e përcjell edhe e kam follow edhe emisionin e juve. Edhe e ki Bas follow. Market, po. Në rregull, i nderuam, faleminderit shumë. Kënaqësi që na ndiqni edhe që i dini gjithë sponsorët e emisionit. Faleminderit edhe për juve. Kaloj mirë, respekt.